Paca Ramazanit është receta për sot, dhe me këtë recetë uroj të gjithë agjëruesit agjërim të lehtë e të pranuar. Vazhdojmë përgatitjen. Si fillim, në një tenxhere hedhim 3 gota ujë dhe e lëmë të ngrohet ujë. Në vend të ujit mund të hidhni lëng mishi dhe në atë rast del shumë e mirë. Ndërkohë, në një enë hedhim 1 gotë kos, 1 vezë, tre lugë miell, dy thelpinj hudhër dhe pak kripë. I përzije mirë të gjithë përbërësit dhe më pas masën do ta hedhim tek uji. E hedhim masën ngadalë duke përzier vazhdimisht. Do të atrazojmë deri sa masa të filloj të trashet. Më pas do të lëm të zihej për 5 minuta dhe pas 5 minutash do të vendosim në tavat e baltës ose në tasa normal si të dëshironi. Pas do të shkrim një lugë gjalp dhe pasi gjalpit të ketë shkrir, do të hedhim një lugë kafe spec të cilin do të skuqim shumë pak, duke pasur kujdes mos na digjet speci. Gjalpin e shkrirë me specin do t'ja hedhim sipër. Tashmë është gati për të konsumuar. Është një recetë që përgatitet gjatë muajit të Ramazanit, pak para se të çelit iftarit, në mënyrë që të shërbehet e ngrohtë. Është një recetë e thjeshtë dhe tepër e shijshme. Nëse e përgatisni, ju bëftë mirë, dhe nëse video ju pëlqeu, mos harroni të bëni like, koment dhe ta shpërndani atë me miqtë tuaj. Faleminderit!